Qartë azi një pjesë e demokratëve thonë, jo, ky është halli yt personal. Ti personalisht je non grata, bashortja jote, dy fëmijët e ty, pra jeni një familje non grata që nuk mund të përfshini familjet tona në të sherr. Dhe tjetra, shumë demokratë, të cilët e pan këtë si një ftesë në krushi ose si dasmor në dasmën e Saliut me Ilirin, refuzuan të ishin pjesë e kësaj dasme dhe refuzuan që të pranonin të nështroshin. Shko, ajo që po ndodh teksa ne po flasim, është po mbyllen kutit e Këshillit Bashkiak, sigurisht njerëzit tani janë aty që numërohet vota e fundit, por na rezulton që janë vetëm njerëzit e LSI-s që kanë interes për Këshillin Bashkiak. Sot në Këshillin Bashkiak Tiranës, që me qira fjala, kemi kapur një rekord tjetër deri në këtë fazë, jemi 34 mandate, pra jemi rritur dhe pak, ndërkohë që Partia Demokratike është reduktuar në 15 mandate. Kjo do të thotë që nga 15 mandate vetëm 2 janë realisht Partisë Demokratike, pra të djathtë, të gjithë tjerët janë të Ilirmetës, kështu që mirë plaga e humbjes së kryetarit, po tash edhe kripa mbi plagë që i hidhet për votat e Ilirmetës në Këshill, koalicioni Bashkëfitojmë ose ajo që quhet Partia Demokratike e Saliut do të ketë vetëm 2 anëtarë në Këshillin Bashkiak. Edhe me drejt Mustafa Nanu, nuk mbaj mend ke ju apo diku tjetër, tha diçka shumë bukur, do ju duket lule mos pjesëmarrja. Se të marrësh pjesë, bësh të gurgule vetëm për 2 vetë në Këshillin Bashkiak, unë besoj që është e rënd.